Mbrëma të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur në Publikisht edhe për sonte. Partia Demokratike gradualisht po hyn në proceset e rëndësishme të rishikimit të vetvetes, pavarësisht se ende përfaqësitë në të njëjtën sigël nuk janë kompakte. Riktimi i Sali Berishës edhe ristrukturimi i institucioneve të kësaj partie, edhe pse ende jo 100% zyrtarisht, kanë rritur shpresat e mbështetësve dhe simpatizantëve për ta kundërshtuar me forcën që meriton qeverisjen e majt. Këshilli i Kombëtarit mbajtur një ditë më parë përcaktoi disa targete mbi të cilat do të bëhet politik ditë gjatë kësaj periudhe, ndërkohë që ka hedhur edhe themelet e përgatitjes për ballafaqimin elektoral të vitit ardhshëm. Seleksionimi i kandidatëve që do të përfaqësojnë këtë parti në zgjedhjet lokale nëpërmjet primareve, pra votës së çdo antari, është parë si momenti që meriton vëmendje të shtuar. Ndërkohë disa procese që kërkojnë angazhim parlamentar, si reforma zgjedhore apo ajo territoriale, kanë lënë pa përfillje atë pjesë të partisë që kryesohet nga Sali Berisha. Si do të zgjidhet kjo situatë? Çfarë do të ndodhë me votën e deputetëve demokratë për këto reforma? Dhe ka shanse reale që demokratët të gjejnë një formulë të artë pajtimi për tyr bashkarisht në zgjedhjet vendore? Për gjitha këto, por edhe aspekte të tjera që lidhen me këto zhvillime, do të bisedojmë sot me nën kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Oert Bylykbashi. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Kam kënaqësinë që ashtu ta ndaj këtë diskutim edhe me dy miqtë e emisionit tim, me zotin Preç Zogaj, opinionist. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Gjithashtu me zotin Plator Nesturi, opinionist, mik e emisionit. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua në studio. Zoti Bylykbashi, jo më larg se dje keni patur mbledhjen për herë të parë të Këshillit Kombëtar pas zgjedhjeve në Partinë Demokratike. Do të bëjmë dakord ta quajmë kështu ashtu siç unë e prezantova zotin Bylykbashi. Partia Demokratike është. Përveç argumenteve të parashtruara nga zoti Berisha, çfarë vendime të tjera u morën, nëse mund të zbardhim diçka më shumë? Sigurisht diskutimi aty kishin temat ishin të rëndësishme të gjitha. Diskutimi i parë ishte aksioni politik i Partisë Demokratike, i cili do të jetë shumë planësh. Pra, ne, ndërkohë që shkojmë drejt zgjedhjeve lokale, në periudhë as 7 muaj ndoshta nuk kemi, nga ana tjetër, Partia Demokratike do t'i përgjigjet të gjitha pritshmërive të cilat që ka publiku, jo thjesht për Partinë Demokratike, po në përgjithësi publiku. Kemi një qeveri e cila po qeverisë në mënyrë gravitare. Nuk është më histori korrupsioni, është histori grabitje e cila bëhet haptazi ditën për diell, me aktet qeverisë nuk lodhen as më t'i mbulojnë, domethënë këto. Dhe e gjitha është me kosto të jashtëzakonshme për qytetarin e thjeshtë. Kësaj do t'i përgjigjet Partia Demokratike, duke përfshirë krijimin e situatës, pra përveç asaj që është debati në parlament, debati në publik, protestat, inkurajimi i edhe i një rezistence paqësore, po qarta një rezistence e qytetarve të cilët të refuzojnë këtë mënyrë qeverisje. Është bërë thirrje që dhe do përpiqemi që në bashkëpunim edhe me segmentet shoqërisë të shkohet drejt grevash për të kundërshtuar pikrisht këtë kurs qeverie që është vetëm në dëm të qytetarëve, vetëm dëm të interesave të qytetarëve. Nuk ka asgjë që është publike më. Është, ne jemi përpara res privata, nuk kam res publika, nuk kam republikën këtë vend. Kështu që kjo ishte një nga çështjet e mëdha, por po aq në kuadrë të atyre që janë strukturimi i Partisë Demokratike, u miratuan akte të rëndësishme siç ishin rregulloret e Partisë Demokratike, janë akte që dalin nga statuti, detajojnë funksionimin e partisë në qendër dhe në bazë. Njërisi ishte miratimi i kodit të etikës të Partisë Demokratike dhe gjithashtu në debat ishte për diskutim që do të përmbyllet ditën e shtunë edhe rregullore për primaret. Ne e kemi futur tashmë këtë risi. E kemi në statut, e kemi implementuar për herë të parë për zgjedhjet e 6 marsit, kur të 6 kandidatët në ato 6 gara bashkiake u zgjodhën në primare. Por ajo që përpiqemi është që të fusim një proces më të rregulluar në mënyrë që të jap, po themi, diapazon të plot, po dhe të ri, një procesi që deri më sot të gjithë shqiptarët tashmë nuk e pranojnë më sepse është dominuar nga autokracia e kryetarëve. Kryetarokracia praktikisht janë ato që kanë përcaktuar. Dhe këto janë ishin vendime të cilat morën diskutim të gjatë, qoftë në kryesinë e partisë më përpara dhe më pas në Këshillin Kombëtar. Pra janë
po, është fillimi e një faze shumë të rëndësishme, ku ne do të fusim në shina reagimin politik të partisë, organizimin e saj të brendshëm dhe përballjen elektorale së shpejtë. Ishte folur në fakt edhe pritej një shtator më i nxehtë. U paralajmëruan protesta. Është bërë një haprapa apo po flitet ose po mendohet për një funksionim ndryshe? Ajo që është e rëndësishme është që ne të planifikojmë këtë aspekt në mënyrë më të mirë të mundshme. Pra, protestat janë një krah, nxitja e reagimit qytetar, gjithashtu të gjitha, pra janë, është shumë plan që janë paralel dhe veprimi dhe aksioni më pas politik edhe parlamentar gjithashtu është pjesë e kësaj, ku do të përfshihen edhe nisma edhe legislative të Partisë Demokratike në kuadër të kësaj përballje që kemi me mazhorancën. Pra, e gjitha do jetë në funksion të qëllimit që kemi, rrëzimin e qeverisë rane, po gjithashtu edhe fitore në zgjedhjet e ardhshme. Edhe një pyetje përpara se t'i kaloj fjalën edhe dy miqve të tjerë. Ju primarët i keni shtyrë për në mbledhjen të shtunës. Jam gabim nëse them që është diskutuar që në primarët të votojë vetëm antarësia, por edhe simpatizantë Partisë Demokratike? Është diskutuar dhe a mund t'jetë mundur kjo? Ky është sugjerimi që kryesia ka miratuar, është për diskutim që për arsye kohësh të ngushta, ura dakord që të ketë më shumë kohë për Këshillin, që është organi i dytë më i lartë i Partisë Demokratike, ndryshe nga e shkuara kur paraqiteshin vetëm për të marrë një ngritje dore formalisht, me nevojën e antarëve të Këshillit dhe me vendimin e Këshillit, u vendos që kjo, pra, vendimarrja përfundimtare të jetë pas më pak se njave, pra ditën e shtunë. Keni kriju për të nazisët për çështjen e këtyre që quhen simpatizantë? Çështje domethënë të kuadrit identitar, domethënë kur bëhet një palë zgjedhje. Që t'ia përgjigjem pyetjes. Ne përpiqemi të dalim jashtë thjesht kornizës antarëve. Okej. Deri më sot, po themi ose edhe në primaret e para 6 marsit, aty u votua nga antarësia. Propozimi është që të dalim për te, pra duke qenë se ne do të kemi kandidatë të cilët do të qasen publikut, të gjërë, votuzve, të cilët nuk janë antarësia, do të përpiqemi që të marim edhe, po themi, nëpërmjet votës tyre të përzgjedhim kandidatët më të mirë. Ndërkohë që ajo historia e patronazhizmit është qartazi e Partisë Socialiste. Është jo thjesht një fenomen i cili mund të përmendet në qoftë dhe në studio televizive në mënyrë të thjesht. Është një nga... ne nuk kemi një vepër penale specifike, por gjithsesi mbetet në kuadrin e një shkelje penale. Është gjithashtu dhe një rekomandim i Odirit, me që e përmendët çështjen e patronazhisë. Pra, çështja identitare. Pra, do të thotë, është më shumë, ne shkojmë për te aspekti identitar. Partia Socialiste ka gjetur një mënyrë, që është kontrolli i zgjedhjes. Pra, nuk është kontrolli i votës vetëm, po është kontrolli i zgjedhjes. Produkti final është ajo që thotë rekomandimi numër 1 i Odirit. Kush? Është cënuar 1. Kryesori. Është cënuar sekreti dhe liria e votës. Ky është produkti i asaj që Edi Rama dhe çështja identitare. Identiteti i Partisë Socialiste është kontrolli i votuesit, mos ketë shansin të votojë i lirë. Kurse ajo që po themi ne, sa do mund të çuditeni? Kjo është rekomandim prioritar numër 1. Unë po them, u pyetë ishte për ju. Domethënë që nuk është kështu për patronazhistët apo që kjo mund të jetë një mënyrë ndryshme. Nuk ka rëndësi se si vjet emri, patronazhist apo e shesit njëtën procedurë. Supervizora, nuk e di, nuk ka rëndësi. Thuash që votojnë jo antarët, po votojnë dhe simpatizantët që dalin për te antarësisë, që është me kartë, me numra specifike të tjerë. Do të thotë që ta hapësh ta, po sigurisht çdo antar ka kartë. Jo karta antarësisë, po flas për simpatizantët. Çdo antar ka kartë, kurse simpatizantët ne nuk i kemi testuar. Si. Pra, të gjithë ata që mendojnë që mund të kontribuojnë në një proces kaq të rëndësishëm, saq është përzgjedhje e kandidaturave publike për kandidat bashkive, më vonë do të jenë rregullat, do shtojnë rregullat edhe për deputetët, edhe për këshilltarët. Po kjo që është gara më e fortë tanishme, ne ftojmë qytetarët të vinë, bëjmë pjesë e këtij procesi.
tjetër gjë qytetare, tjetër gjë simpatizant, prandaj. Pra, se mund ketë, mund ketë një filtr aty, cilët filtri, ka një filtr statut edhe këtë pjesë. E ka një filtr, pra, çështja si bëhet ky filtr? Ka filtr antarësie. Jo për antarësi, më është tjetër gjë. Pra, nuk ka filtrin antarësisë. Dhe në këtë pikë diferenca cila është? Edi Rama që mbledh forumin e partisë dhe cakton kush do të jenë kandidatët, kurse ne themi bojrum, votoni dhe kontriboni ju në përzgjedhje kandidatëve. Kandidati do shkon zgjedhje pastaj. Diferenca është po flasim për procesin e votimit kandidatëve. Diametralisht të kundërta. Dhe këtu duhet se ka i autogol. Pyetja ime është kjo, ku i pat patronazhisë të çështës? Jo, unë ishte pyetje për juve. Po jo, pyetja ka lidhje me si e keni bërë me atë që diskutojmë. Mund të jetë ftesa. Nuk ka rëndësi si vini emri. Pyetja patronazhisë, revizor, supervizor. Nuk ka rëndësi. Pra që ju dali skema se njëjtë. Ju dali pyetja thjesht e pa lidhur, do të thotë që ka diçka që shtyn nga brenda. Pse? Kjo është. Po pyet si është, si mund bëhet ky lloj filtrimi pra? Po nuk ka nevojë për filtrim. Thjesht mund të jetë ftesa hapur, është menduar të bëhet ftesa hapur. Edhe mekanizmi është i hapur për ata që duan të vinë dhe të bëjnë pjesë aty procesi. Pra mund të vijë edhe një IPS. Pra edhe një IPS mund të shkojë atje. Pra atëre, nëse një ju mendoni që një IPS vjen votoj. Apo keni marrë gjatë me ato listat që ka pas patronazhistët dhe tani dini se kush janë. Dioni, edhe kush është PD. Që do ketë votues të PS-s që do të votojnë kundër Erion Veliajt apo kryetarëve të bashkisë të kundër sa qeveria ka për të pas. Por që ka të djathtë të cilët tjetër sferë. Ka të djathtë të cilët nuk janë anëtarë të Partisë Demokratike. Por kontribuojnë rregullisht për këtë dhe janë simpatizant Partisë Demokratike, janë aty me qindra mira. Kjo është e hapur identifikimi për ta. Kështu që domethënë është ajo, ajo është interesante, është nuk përgjigje, prandaj thash unë. Se juve duhet të shkoni ke patronazhistët, kush që është arsyeja? E pas ngjashme, e pas se procesin. Janë dy mekanizma. Unë pra unë mënyra si e that, pra që do ketë primare, deri më përpara keni pasur vetëm antarësi. Dhe për të marrë pjesë në antarësia është normale që të mjafton të paraqesi kartën e antarësisë dhe mbaroj. Tani hapet loja. Nëse hapet loja, atëherë po hyn dhe pjesëtarë të tjerë që janë të evidentuar, që janë simpatizant, por nuk janë antar. Tani kjo çështje është evidentuar, ka një lloj filtri se si do votohet apo jo. Pra, kjo si skem, do vinë dhe do votojnë aty mbi bazën se do miratohet. Po, filtri atyre, ka një filtr të atyre që do ja, ti apo përgjigje për këtë dhe dua ta ndrosh. Ka një lloj skeme, një lloj liste të atyre që ti ditën e shtunë, i ke të ditën e shtunë, prandaj është një proces i ndoshta për të saktuar edhe këto ditën e shtunë. Keni një evidentim të atyre që quhen mbështetës dhe jo antar? Më dëgjoj pak. Pra hym ke njëtë skuadër ditën e shtunë, miratohet akti. Dhe ditën e shtunë do të ketë diskutime. Dakor, pra ta vazhdojmë tani. Dhe ditën e shtunë do ketë diskutime. Do të jetë regjistrim aktiv paraprak i atyre që duan të regjistrohen, siç ndoshta të bashkuara. Perfekt. Dhe më pas me drejtë të fillon sjarimi. Gjithë ajo pjesa përpara ishte bosh. Mund bëje pyetjen e thjeshtë. Ajo ishte për të saktësuar, për të saktësuar ndryshimin me patronazhistët. Pra normale pra, si si e bën ti për çfarë ke struktur tjetër? Këtë e vendos Këshilli Kombëtar. Dakor, këtu jemi. Por mekanizmi është nuk voton vetëm antarësia. Veprimi i guximshëm i Partisë Demokratike është ne dalim ne hapim për te antarësisë. Bravo, s'po them gjë. Patronazhistët nuk i pash, pra. Problemi ishte ke evidentimi, këtu po themi ke strukturat që merren me këtë punë. E qartë, tani dua një mendim zoti Zogaj, si shihni gjithë këtë proces që ka nisur, ka rinisur Partia Demokratike pas gushtit me shtatorin dhe me gjithë lëvizjet që po bën. Edhe apo bën mjaftueshëm për të shkuar përpara zgjedhjeve? Unë bie dakord me zotin Ylbashin në një pikë që vendi ka nevojë ulërisë për ndryshim. Dhe ndryshimi mund të fillojë në zgjedhjet vendore. Është një takim elektoral. Absolutisht, është pika e parë ku duhet të reflektohet. Opozita të fitojë zgjedhjet edhe të hedhë vështrimin drejt zgjedhjeve të ardhshme, sepse pushteti merret vetëm me votë. Ajo si thotë retorika e rrëzimeve, përmbysjeve, mua më duket se janë një kolonë zanore e vjetër e tranzicionit që nuk është se ka dhënë rezultat. Gjithmonë qeveritë në Shqipëri janë ndryshuar me votë dhe kështu do ndodhë. Edhe kështu duhet të jetë. Edhe besoj se edhe demokratët kështu e mendojnë. Askush besoj se është racional.
nuk imaginon se do vijen pushtet duke rëzimi është me vot, është paka shumë me vot. Zjet, po, po protesta është legjitime. Po, zjet ja, vendore janë një moment shumë i rëndësishëm, por gjithë problemi është që pra, kur thash ka nevoj ulirit se bje dhe akord me gjithë vlerësimin që bëhet për mënyrën e qeverisis, për abuzimet në administrimin e taksave, të, për, për korupcionin. Pra edhe kemi diskutuar, mund vazhdojmë, do vazhdojmë diskutojmë vazhdimisht për, për dukurit negative që gërryen, që thuash, atë qëndrushmërin e vendit, edhe vetë demokraci, në fakt. Gjithë problemi opozitës në Shqipëri është ky, domethënë se jemi në kushtet jashtë zakonshme sa i përket edhe qeverisës, po edhe opozitës. Është se si do kapitalizohet, domethënë kjo gjendje e rëndë, si do kapitalizohet dhe pak kënaqësia popullore e përhapur në gjitha shtresat në vot, në simpati, në, në mbështetje të opozitës. Ky është problemi madh, sepse nuk mjafton të kesh opozitë. Opozit ka, opozita duhet të jetë fituese, projekti i opozitës shqiptare duhet të jetë projekti fitores. Do ketë projekt fitor, apo do ketë një projekt që në thelbë është rutinë, është monotonie tranzicione, që si s'kushe bën për vete, sigurisht, por që nuk logarit do dhe nuk shef perspektivin e fitores. Kjo është një gjë shumë serioze. Duhet ta themi këtë tjetrën që kemi dy parti demokratike. Do është një parti demokratike e drejtuar nga Sali Berisha që ka dalë nga një procesi i që quhej i rithemelimit. Dhe është Partia Demokratike Zyrtare e cila ka grupin parlamentar më shumë, por kjo është një nuk ka nevojë për për replika as për debat këtu se e dim se si është situata. Është një çështje në gjyq. Domethënë është për të zgjidhur. Un jam shumë i çuditur që nuk është zgjidhur, do ishte mirë që të zgjidhim në favor të sidoqoftë një vendim gjykate duhet pra të mos, duhet të ishte. E di çfarë cili është rreziku në këtë horizontin e afërt, po them unë, për opozitat. Është që përsëritet pak a shumë skenari i 6 marsit. Sepse zoti Bilukbashi e din shumë mirë që nesër po zhvillohen zgjedhjet apo mas një muaji, kështu si që është gjendja, dhe me thënë, pezull e gjykatës, e vendimi gjykatës, këta nuk shkojnë do të në zgjedhje me siklin e Partisë Demokratike, pa marështë se dregjitim, dhe me në mënyrën e tyre janë, dy, janë se li nuk... Të dy Parti Demokratike e kanë këtë vështirësi, për që marë zgjedhje, se dhe zoti Alibeaj... Ja, një minut, një minut. Nuk kanë dy partitë e partitë. Nuk, të dy pjesët e partitë. Të dy pjesët. Në qose nuk zgjidhet kjo, njëra pjesë me ligjë shkonë, se është KQZ-ja, nuk jam duke marron këtu, shko, në fëndrejtë se cilë duke shkojt i në shkojt. Në KQZ është zotin... Kjo është shpikojnë të bërë një janë për te, ja, se dhe tani dhe gjova gjëra që s'kan lidhje me atë që është në ligjë. Jo, për ti, për ne jemi duke folë, ti, ti mund thuash se realiteti është është i qartë për gjithë. Tjetër gjë realiteti, realiteti është i qartë për gjithë, po po presi ta realiteti, realiteti u pranua realiteti pas 6 marsit. I qartë për gjithë. Ka një grup Partisë Demokratike që është me zgjedhjet e 6 marsit, ka treguar që është më i madh se grupi tjetër dhe këtë ky është realiteti. Realiteti tjetër është se ka një çështje ligjore pas zgjidhur në lidhje me siglën e Partisë Demokratike, që është një absurditet, nuk po hyj, po po them, ky është realitet, tash i thënë jo, se nuk e njeh si realitet. Jo, jo, është tjetër gjë. Ne shpjegojmë realitetin, thamë. Po tash ne po presim që ka. Edhe nga ana juridike e shpjegon zoti. Si ta shpjegosh ti? Ta mbaroj, ta filloj unë tani këtë pjesë është. Tani prek të kaloj tek çështja tjetër, që është problemi pra i qetjes së rrugëve që një opozita tjetër bashkuar, sa më bashkuar. Dy, tjetër zgjeruar, se nuk i mjafton bashkimi. Në qoftë se referojmë zgjedhjet e kaluara, Partisë Demokratike nuk i mjafton vetëm tjetër bashkuar. Sot s'është e bashkuar, është më keq se ishte. Po edhe bashkimi... Për te bashkimin i duhet zgjerim, hapje, e më e madhe. Po nuk e shihni si një tentativë zgjerimi këtë që thotë? Po, unë e shoh pozitive këtë, unë jam dakord, shumë dakord në këtë, është një risi, bile edhe përfshirja simpatizantëve është logjike sepse
Është edhe një test një për çfarë? Në për familje, për shembull. Jo, më padyshim. Ka një antar por, po flasim, demokratike. Por flasim për skemën por që përdoret. Që natë familje, dhe strukturën ja, që ngrihet, un kaq po them se gjenat e pastaj, se e ka e kanë. Prandaj thash unë e marrin gaz. E kanë gjithë amerikanët ato që bëjnë. E pra e njëjta gjë është. Por që të shkojë për të antarësisë është shumë pozitive, mundësisht u jepet kohë kandidatëve që garojnë. Simpatizantët janë, si që thash për shembull në Fisin X, ka një antar partije, po ka 10 që votojnë Partinë Demokratike dhe kjo dihet dhe le të votojnë dhe ato 10 tjerët për... Kjo është pozitive. Për te i radhëve, sepse simpatizantët janë votues Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka një 70-80.000 antar, po ka 630.000 votues. Numri i votuesve është shumë më i madh. Absolutisht se sa numri i antarëve. Dhe po tjetë e mundur që shprehen sa më shumë fashat e opozitarizmit edhe për primarët, aq më mirë është. Kjo është një gjë pozitive, por për te kësaj, dhe më thënë, kemi parasysh dhe një realitet që është, kemi parasyve që lidhët një me ekzistencen e dy grupeve, që duhet gjetë rruga se si të ka përcjelet kjo, e para dhe e dyta pastaj që ka të bëjmë me atë që unë s'po i vejë më tjerë se së kam folë shpesh, por që është një monotonia e opozitarizmit, dhe më thënë, nuk shifet ketë, dhe më thënë, në politikën e përdiqme, propozime, zgjidhje, oferta që, si thuash, entuziasmojnë. Të gjitha këto drejtuar elektoratit? Me të drejt, po, fjallën, zotë, i gjithë opozitarizmi, jo, për atë që drejt, tha. Është e fokusuar të antikorupcioni. Kështu ka qenë dhe me parë, dhe në 2005, ne kemi pas, dhe me thënë, si term, një nga termët, por jo vetëmi, antikorupcioni. Dhe kjo duhet, një opozit që nuk luftën korupcionin, e s'ka pse të ekzistoj. Por po jo a them, duhet më shumë, duhet shumë më shumë, po ja, duhet që opozita të bëhet e pëlqishme për atë pjesë që nuk e ka votu, që të bëhet shumic. Ka qenë një vit i jashtëzakonshëm. Nga 9 shtatori, ne kemi përcyer në shtatorin e 2022-shit, ka qenë një vit ku para një viti kishte njerëz që mendonin që Partia Demokratike ishte vdekur dhe me të mund bëhet çdo doje. Ta përdorje në vetrinë, ta varje, ta për... Nuk është më kështu. Ska qenë kështu ashtu, ka dalë 20% se mbije këtë, pse keni këtë zakonin për ti... Po përpoqja që mos të ndërhyja, sepse me drejtë është, ta vazhdojmë. Jo, që ta vazhdojmë. A je vlerëson në fakt, gjithmonë, rezultatin e në zgjedhjet e fundit për partijës dhe nësë ka qenë kështu. Tani ta vazhdojmë, unë jam duke folë për një proces politike, nuk është në qështë i votash vetë. Dhe jo, nuk është çështje të jesh keq në zgjedhje, sidomos parlamentare, futesh o të fitosh ose ke humbur. Po jo, nuk jeni akoma, jeni më pak tani. Ata ta vazhdoi. Pra, për ta mbyllur vetëm një fjali atë, ai që ishte përpara kryetar e kishte vënë objektivin e votave 705.000 vota. Vetëm humbet me 705.000 vota në Shqipëri. Pra, zyrtarisht kryetari i partisë thoshte, unë kërkoj 705.000 vota. Ke humbur zgjedhjet më aq. Mirë. Pra, sigurisht që nuk mund të presësh që të fitosh kur ti planin e ke për tumë. E mbyll këtu këtë argument. Tani un po them, ka qenë ky një objektiv i shpallur? Po i shpallur në kryesinë e partisë. Po mund ta nxjerr, un mund t'ju jap kopjet e analizës. Në kryesinë e partisë. E kam thënë në publikun, ka gati një vit që e them. Në kryesinë e partisë, në mbledhjen e kryesisë partisë, në korrekt, në analizën e partisë, është deklaruar me dokument zyrtar që objektivi minimal 620.000 vota, maksimal 705.000 vota. 620.000 vota ne e mbritëm. Ja, nuk i kap, jam dakord, nuk e kap. Pra, jemi dakord që me këta është mbyllur historia. Që dhe konkluzioni i në atë mbledhje ka qenë i pas një bërë logaritë për të mbzirë. Tani kjo është shkuara. Unë thash diçka tjetër. Ka një vit që kemi hyrë, Partia Demokratike hyrë një proces shumë të vështirë, po i jashtëzakonshëm nga ana tjetër. Kishte njerëz, i Rama i pari, që mendonin që Partia Demokratike kishte marrë fund, Partia Demokratike mund të bënin çfarë donin, mund kishte edhe plane për bashkëqeverisje që Partia Demokratike të rritë përfundimisht të urtë, konservohesh, mumifikohesh dhe të mbyllesh kjo histori. Me 9 shtator kjo u prish. U prish përgjatë një procesi të gjatë disa mujor dhe 11 tetor ndodhi një gjë krejt tjetër. Tani, ja ku jemi sot,
Edi Rama nuk e kishte mendu në i herë që do ishe kështu. Jo thjesht do ishte Sali Berisha për para, po do të ishte një parti demokratike organizuar në mënyrë krejt tjetër. Si. Një, sigurisht që është një parti e cila ka një vitalitet nga brënda ndryshe, në korrikun ngushtin e vitit që shkoj, ishte e mbytur, mund edhe i humbur një kryetar partije cakton të kushin forumet drejtuse të partisë. Pra kishe vdek partia. Nëse po thuj Edi Rama, Edi Rama... Po Edi Rama si duhesh kjo lloj partije. Sot nuk e ka kështu. Tani, edhe pala tjetër këtë tani, në faktë është, këto janë muhabete që i shohin ata që me 7 korrik për shembull ndonë në shesh. Po edhe pala, tjetër kështu thotë. Tani, që të vazhdoj, edhe për para 25... Pala tjetër të tregon që i bërmudeve... Sheshi, e di unë që a thoni njerëzit kur iknin nga i sheshi dhe si shani leadershipin e partisë. Por, më të vazhdoj, këtë gjë. Jeni të vazhdoj në ta vazhdoj një gjë tjetër. O pres, të lutem ta vazhdoj një gjë tjetër. Tani, kjo 11 vjetori ka dhënë ka vënë një vurt të madhe që është e paprecedent njëherë në çdo parti politike në Shqipëri, edhe në Ballkan, nuk ka të tillë. Gati është e papërsëritshme më. Ajo që ndodhi, e kanë parë gjithë shqiptarët, por fakt juridik i prodhuar nga partia, po aq sa ç'është fakt i madh politik. Tani, për të qartësuar atë që po thoni ju këtu. Nuk ka dy parti. Ka një parti që është Realia dhe ka një parti që është në pruvetën e kryeministrit. Më fal, mund mos jesh dakord, po do them unë atë. Po këtë janë retorikë politike më bëri dot. Tani në fakt janë atë retorikën e shohin ata njerëzit që na ndigjojnë këtu. Po me retorikë është. Janë edhe e kuptojnë shumë mirë që retorika është. Ore ju mund të jeni më të ndëmë, por gjithsesi ka një proces. Zotin sur, ta vazhdojmë. Po ja, pse tani është përsëritje gjithçka. Sot Partia Demokratike ka vendim gjykate. Ndigjo, ka një vendim gjykate. Dhe me kushtetut, jo më që thot Edi Rama, jo që thot kujt i do qefi, as ambasadorët, nuk kam lerë të histori. Me kushtetut, vendimi i gjykatës prishet vetëm nga një gjykatë më lartë. Ndryshe nga një proces penal, ku personi që hetohet është i pafajshëm deri që gjykohet, është i pafajshëm deri në vendimin përfundimtar të formës prerë, se shteti duhet të provojë që ka të drejtë për të çdo dyshimi. Tu nuk jemi në drejt penale, jemi në një të drejtë civile administrative. Çfarë do të thotë? Ka një vendim gjykate që është sot në fuqi. Dhe derisa ta prish gjykata, duhet që kush ankohet t'ia provojë gjykatës. Se ne i provuam diçka, a 11 dhjetori ka ndodhur, me 11 dhjetor është mbledhur kuvendi. Mbi bazën e gjithë ka ndryshuar statutin me dëgjoj pak se janë gjë. Jo, çfarë disfare më dëgjoj pak. E kam lexuar vendimin, nuk është vendim që hyn në fuqi më një herë. Ajo jep vetëm mund ta ankimohet brenda një afati. Ja se do të jap shembullin, që prapë me pak durim do të jap shembullin, kuptosh pse kjo është një histori e shëmtuar politike. Dhe bëni mirë që dëgjoni pak deri në fund. Si është tani atëre, ja po jap direkt, shembull. Është shëmtuar politike. Po pra se është Edi Rama, që përpiqet të krijojë një partinë e për vetë ose me piksela televizori, kaq se nuk ekziston ajo tjetra. Një grup deputetësh, sikur edhe gjithë ne të jemi bashk, nëse ne humbim kontaktin me elektoratin ton, ne nuk vlejmë politikisht. Kjo është çështja. Tani, ne në këtë moment do jap të shembull. Lulzim Basha është zgjedhur kryetar partije në qershorin e vitit 2021 me një numër votash X. Ka depozituar Partia Demokratike, nuk kishim ndarjen atë kohë, depozitoi Partia Demokratike zgjedhjen e tij, ndërkohë në gjykatë përpara kësaj ishte ankimi një kandidate tjetër që thoshte zgjedhjet janë pavlefshme. Me logjikën që përdoret, ai vendim s'duhet ishte marrë ose në çdo rast duhet ishte regjistruar. Por gjykata e Tiranës, e njëjta gjykatë, mori vendim, njohu faktin juridik të zgjedhjes, njësoj siç është ka njohur vendimi tjetër, faktin juridik të shkarkimit të kryetarit, e njëjta gjë. Por për llogaritë Lulzim Bashës atëherë, ai vendim, edhe pse është i ankuar, pra ka një proces të hapur në gjykatë, u regjistrua në regjistër. Ndërkohë që ky vendimi tjetër mbahet peng. Pra t'ja themi fjalën, mbahet peng regjistrimi, jo vendimi i gjykatës. Kur të dalë vendimi tjetër, ndryshon ky, po deri atëherë është ky. Kush është qëllimi dhe objektivi? Që të krijojmë një situatë ngjashme me 6 mars, po me 6 mars nuk ishte vendim gjykate.
sot ka. Në bas 6 marë se ishte vendin. Ti ke bindjen demokratike që është registruar pa vendim përfundimtar formës prerë në zgjedhje në 2019. Pra në zgjedhje një parti u registrua në garë pa vendim të formës prerë. Sepse prevalojnë të tjera rregulla dhe parime kushtetuese dhe ligjore. Pra neve që ti vejmë fjallën, ka një vendim që mbajt peng se gjykata ka vendosur. Kur ta ndroj mëndjen gjykata e apelit, atëherë diskutojmë për sëri. Po në këtë moment njëhet që kuvëndi 11-torit ka marrë vendim për një statut të ri, që i hoqi pushtetin kryetarit i dha organeve kolegjale, shkarkoj Lulzim Bashën dhe i dha një drejtim tjetër Partisë Demokratike. Nuk i intereson disave, po kjo është problemi atyre që dalin shesh me shtatë korik, dhe janë ata që po bëjnë gati, ju do shiti shpejt, do të ketë primaret, do të jenë një moment tjetër, një celebrim tjetër i demokracisë të brëndë partijë, edhe i numrave, po do të keni edhe aktivitetet të mëdha politikë, protesta apo aktivitetet tjera, ku do të shifi për sëri kur janë numrat. Partitë politike ekzistojnë nga poshtë lartë. Jo që farë do, as kryeministri, as individ, as ambasador, nuk ka fare lidhje. Të gjithë këta. Pra, që farë vendosin antarët, ajo është partia. Të gjithë këta votues që duan. Por është peng sot. Vendimi i gjykatës mbahet peng nga... Po me njërë pas reklamat. Jo me gjykata. E kam me dhonë... E kam me dhonë. Gjykata Tiranës... Pra sot, futeni dot në zgjedhje apo jo? Tani... Në këtë formë. Kështu si qeni sot. Edhe njërë, hapat janë... Neve i kemi... Në këtë moment është kjo pengmarja, le të themi. Ne kemi strategjin tonë përse e përket edhe kësaj pjese. Nuk është sot çështje diskutimi. Jo, thjesht për të qenë kështu... Por ju thash që ndryshe nga 6 marsi, kur nuk ishte vendim gjykate, sot ka vendim gjykate. Ka një vendim gjykate. Ligji nuk thot që një parti regjistrohet gjykate, një parti është merë vendim gjykate për para. Vendimi është i detyrueshëm për regjistrim. Mos regjistrimi është kele ligjit. Ata persona që nuk e bëjnë, do kemë përgjisi për para ligjit. Do ndish një hapa. Sepse ka, janë duke cënuar interesa dhe drejta kushtetuese të jo 1-2-5 persona. Pra, ende po diskutojmë çështje teknike. Dhe këtu janë probleme. Më mirë të diskutojmë për opozitën, dhe për atë që ka një kështu, se sa një... Po flasim, njerëzit, dëgjojnë. Nuk janë budale njerëzit kur dëgjojnë që apo thejmë. Po jemi duke së një qka, ka një vendin gjykate që mbajtë tenkë, sepse pyte që shtrojt është. Dhe unë këtë duaj që të ketë një vendim sa më parë gjykatës. Një kryetar gjykate i shkarkuar në një parti. Po ka një vendim gjykate, thonë ata. Ka një vendim gjykate që i lejon të regjistrohet. Ka një vendim partije kuvëndi që i ka shkarkuar. Ka një referendum që i ka shkarkuar. Ka një vendim gjykate që njef këtë pjesë, po ka dhe një fakt tjetër. Kemi një individ që ka dhe në doreqe nga funksionet. Por, në mënyrë të palishme, vazhdon të rezultoj në regjistër publik. Është kryetar. Sepse në kushte normale, një njëri që ka dhe ndoreqen, dhe ka qeni ndershëm në këtë gjë, kërkon të regjistrohet. Shpun ka mund të qojon kandidatët e partijës, ca kohë nuk jam më kryetar. Nuk e ka mund më këtë drejt. Që do të thot, pengmarja që bën Edi Rama, dhe me këtë i mban fijen e jetës, po themi një grupi interesash që nuk kanë lidhje me demokratët e thjesht, është qartazi, sa e palishme, sa antikushetuse, është dhe politikisht e shëmtuar. Kjo qartës është farë, kjo është një retorik. Jo, do t'ja uja fjallën juve me njërë, po të kalon në reklama dhe do rikëtejmë. Pra nëjë me 7 korik të donë në qesh. I më rikëtërë në studio, zotin e story. Atërë, si deri tani po e mbani bisedën, pikërisht këtë çështje teknike që kanë bënë me kush është pjesa e PD-s, kush është zyrtare, kush është... Ky është një element i cili realisht do të zgjidhet me gjykatë, unë nuk dua të hyj këtu. Ai që më intereson që të bëhet si temë e analizës dhe atyre çfarë duhet diskutojmë është PD-ja janë vetvete që përbën atë që quhet thagmi i madh i opozitës dhe opozita në përgjithësi. Tani, unë jam dakord me edhe me presin kur thot që realisht ka nevojt ngucme për ndryshime. Ka nevojt ngucme në aspekte më gjërt fjales. Pse e them këtë? Unë shikoj që ka një kriz të madhe të klasës politike. Dhe është normale që të hapet rrug, frymzimeve të reja, ideve të reja dhe skemave të reja në një lloj evoluimit partive politike. Pikërisht, këtë e shikoj me një lloj shqetësimi, që realisht nuk po ndodh. Dhe gjithë skema është e akaparuar nga pikërisht nga figurat e vjetra.
Dhe ky është një element i cili bllokon gjithë qasjen e ndryshme. Çfarë mund të bënte sot Partia Demokratike? Ma le ta shpjegoj, lutem. Ne po flasim tani për çështjen e ndryshimeve. Ne mund të themi shumë gjëra, por historia e botës dhe politikës na mëson që gjithmonë ndryshimet fillojnë nga opozita. Në qovë se majoranca ka detyrën për qeverisur dhe mbi ngarkesa e saj normali që i kushton shumë edhe në elektorat, problematikat e ndryshme, varet se si përgjigjet, nga opozita fillojnë pikërisht ato që quhen ndryshime dhe frymarrje e re, një lloj besueshmërie e re për të bërë ndryshim. Gjë që ne nuk e shikojmë tek opozita, pikërisht për këtë arsye, sepse është si puna saj në një farë mënyrë, e kam thënë, antidoti për një qeveri e cila nuk shkon mirë, është gjithmonë opozita. Po kur ilaçi është i skaduar, atëherë nuk shërben për gjë. Është opozita skaduar? Pra, realisht po. Ajo çfarë ofrohet vetvete, janë element të cilat janë të një politike shumë vjetër, që është e 91-shit dhe 2005. Dhe shoqëria shqiptare është në vitin 2022. Janë figurat apo është mënyra se si po? Dhe në aspekte tjera. Kjo është një element i parë që ka të bëjë pikërisht me figurat e vjetra. Mënyra se si po bëhet ky lloj opozitarizmi i ri e ka përqendruar ke një lloj kulti i ri, ke ringritja e kultit të Berishës. Dihet që Berisha ka pasur gjithmonë një rol parësor aty, ka qenë figura më e fuqishme, por në kuadër të një opozite e cila po fragmentarizohi dhe duke ngritur kultin e Berishës për të krijuar sa më tepër elektorat të brendshëm në antarësinë e saj, kjo mund të çojë të paktën në atë që quhet rreshti, sa ka të rreshtuar njëra pali dhe sa ka tjetra, por kjo nuk i shton peshë opozitës për bërë atë që quhet ndryshim. Pse e them këtë gjë? E them këtë gjë sepse realisht problematika që ka opozita lidhen dhe me vetë figurën e Berishës. Sepse mos harrojmë faktin, ne përmendim këtu 9 shtatorin, por 9 shtatori është fillesa e diçka që kishte të bënte pikërisht me ngrirjen e Sali Berishës si në grupin parlamentar të PD-s. Pra, nuk ishte filluar ky lloj procesi pas humbjes zgjedhjeve, por ka filluar pikërisht me çështje e Berisha. Dhe ky është një element nga e cila vetë PD-ja ende nuk ka kurajo ta trajtoj. E them këtë gjë sepse edhe në elementet që ishtin edhe ke vetë kuvëndi e cila u bë, u pa që kemi realisht një opozit, jo vetëm për çarë, jo vetëm që nuk ka krijuar as koezionin edhe me aleatet e vetë, gjë që i duhet pa tjetër për të bërë atë që quhet ndryshim, por ka probleme dhe të karakterit identitar të saj. Deri sa ne jemi mësuar me një parti demokratike cila deri dje konsideroj si parti e qëndrës djath, tash më kalojmë në sfera tjera. Dhe ky përbën një problem identitar të vetën. Pra kalojmë, si do quhet, konservatore, e qëndrës, e djath, e djath ekstrem, si ky është një mosolotha ta bësh me pikë pyetje. Pra, e ka të shkruar statutin me parim. Lexoj statutin dhe ke aty shkruar. Është parti konservatore. Konservatore. Ky është një element i cili ka hapur debat edhe në ditët e fundit se si do jetë. Të paktën se po dilte dhe zonja Kokalari me kërcënime se do krijojë dhe ajo një, po pra ke sot media. Jo, ke statut. Mos u lodh, lexoje dhe do e kuptosh atë. Është parim. Kemi një kërcënim konkret real që thotë që në qovë se nuk është konservatore, unë po shkëputem me konservatorët e mi për të krijuar prapë. Pra, sensi i një mos koezioni të opozitës vetë vetë të regon që ka një problematik të mbarësur, si nga problemet të organizimit brëndshëm, si me figurën e Berishës, si me çështjet besueshmërisë, si me elementet se çfarë ofron kjo lloj opozite vetë vetë. Pra, nuk është thjesht fitoria, por dhe çfarë i jep, pra sa i përgatitur për qeverisë. Nëse do shkojmë te fitore, njësor element i ka ofruar njësor element për shikja, ka përqen, edhe këtu studio është, se si
të shmanget fokusi nga debati real. Shqiptarët sot vuajnë këtë qeverisje, jo opozitën. Po vuajnë qeverisjen e Tiranës. E keni gabim. Dakor, të kam da, e keni gabim. Ata vuajnë edhe këtë lloj, edhe këtë lloj. Me ju, zotë Nestori? Tani, ta vuajnë edhe këtë lloj opozitarizmi. Nëse ka një gjë kontradiktore dhe pa koezion. Shqipëria është në rrezik. Shqipëria është në rrezik. Unë dëgjova preçin që thoshte pak a shumë, unë e mbyll me këtë fjalë. Po, dakord ishim. Besoj jemi dakord bashkë edhe për këtë zonë histori. Shqipëria është rrezik, po jo sepse po i vjen një katastrofë natyrore. Katastrofa është qeverisja. Më keq se kaq, nuk kam parë. Individi që qeveris, individi që qeveris, është personi që ka ndenjur më gjatë në pushtet sot në Shqipëri, dhe që ka opozita problemi. Tani, unë e di që... Kapen i tezën une, dhe thoni. Dëgjoni... Dhe unë e thash këtë gjithë që parë. Një gjë e madhe ka ndryshuar është kryetari i partisë nuk vendos çaj do qefi. Po. Një kryetar partije i mbaruar mas disa partijesh guxonte dhe emëronte organet drejtuese të partisë. Partia reagoi. Ishte sistemi imunitar i asaj partie reagoi se mund të kishte vdek nervi, po nuk ishte ashtu. Historia e të vjetrës të Teres nuk ka të bëj vetëm me moshën. Se ka provuar Sali Berisha që i ngre njerëzit në aksion politik, shumë herë më tepër se që mund t'i ngren të rinjt. Ka ide shumë herë më të reja se sa individi që ishte moshatarim. Dhe i kishte më të vjetra se gjithë klasa politike shqiptare. Ne shqiptare, duke qimë nevoj. Mund të krahasohet Berisha, s'ka një tjetër? Një opozite cila që nuk prodhon... Ta mbaroj përgjigjen dhe pasaj duhet ndalem edhe në disa pika tjera që pra opozita sot. Për vënd të ren, e kanë folur edhe, e kanë dhënë shumë të qartë mendimin për Berishën. Ata që akuzojnë Berishën për të vjetër dhe mënyrën e drejtimit, ndërkohë që mënyrën e drejtimit është shumë kolegjale, shumë e hapur, nuk merë vendimet sa për t'i vanë vullë dhe kalë, janë ishë ministra, ishë zëvëndsministra qeverisë. Unë s'kam qemë shumë në njërë ministrë. S'kam pas njërë funksion. Si unë të tjerë figura në leadershipin e partisë që janë, nuk janë konsumuara në ekzekutiv. Pra, tentativa që të prodhohet në gotën e ujit të studive televizive, kjo fortuna është kotë, se e njofë, e shofi shqiptarët, dhe është mangje nga realiteti, kush? Edhe një e themë, pra nuk është histori korupcioni, preqë, se tishtë e vetëm aqë, ka instrumenta, është histori grabitje me liqë, me vendime qeverie, ditën për diell, po jo një, po replikoj njëra tjetërën. Bugjeti i shtetit nuk është më i shtetit, jo i shtetit në kuptimin publik, është bugjeti i shtetit për ata 5 apo 10 individ që e marrin dhe ndajnë me lokma, dhe shqiptarve nuk i shkon asnjë gjë. Që e shohin syt, e kanë për dit faktin që mblidhet një bord, dhe për cakton, është kartel me liq. Po flasim atë që është PD-ja reflekton nevoja të shqiptarëve. Absolutisht po. PD-ja është duke dhënë përgjigje eksakt asaj që ka nevojë shqiptarët. Sigurisht që shqiptarët kanë nevojë për ndryshim, kanë nevojë për rotacion, kanë nevojë për mirë qeverisje dhe jo keq qeverisjen që është sot. Mirë keq me shumë probleme, ne kemi prodhuar atë që ishte antarësim në NATO, i shkuam fare afër statusit të vendit kandidat, disa muaj mbas e lamë në pushtetin, hoqëm vizat, bëm investime, përmirësuam shtetin e zërit. Ku e ke shtetin e zërit sot? Rrafsh, nuk ekziston. Ku janë drejtat e individëve sot? Drejtat e pronësisë, drejtat e liria në biznes? Nuk kanë shans bizneset të bëjnë konkurencë, sepse është e përqendruar në pak duar. Biznesi vogël mbytet, taksa progresive që po mbyt biznes në vogël,
tatimet, si nuk janë arsye. Nuk është arsye kjo që ju jeni gati apo jo. Po shbohet për ditë më tepër. Ore, nuk ke 1000 gabime tashmë. Po s'ke stres mesme, ke vetëm kategori në letër, nuk ekziston më. Pse? Se është varfëruar në 9 vite. Ne lam që në Shqipëri vinin emigrantët për të investuar. Sot ikin qindra mijë shqiptarët, sepse për fat keq dëgjojnë këtë lloj retorike. Se ky nuk është problemi real që kanë shqiptarët. Tani, nëse ka një gjë që i bashkon demokratët, është kutia e votimit. Unë këtë kam thënë edhe para një viti, e them sot, vazhdoj ta them. Unë nuk e marr asun as kush në politik, po të paktën siç e shoh unë, legitimitetin politik nuk e marr sa kafe pi me ambasadorët. Unë vazhdoj pi sot e kësaj dite, po ato s'mbajnë politika. Kurse ajo që na bën ne politikan dhe na vlerësojnë apo të na rrëzojnë është si jemi përballë atyre. Çfarë bëjmë që qytetarët të shohin, nuk është historia të bim Partinë Demokratike në pushtet. Po a kemi mundësi t'i japim qeverisë në ndryshe këtyre shqiptarëve, se po ikim me qindra mira. Kjo është pyetja. Në letra janë në pak në letra. Në letra që keni çunë NATO, sepse demokristianët e çuan atje ku ishte. Zotë Bashi, cila ishte Italinë, po nuk ekzistojnë më sot. 2.9 milion banorë në Shqipëri, 4.7 milion janë në regjistrat e gjendjes civile. Ë, janë apo janë 2.5 milion banorë këtu. Tani që të themi që ka krizë klasa politike, kjo është një klishe edhe e lirë në shtëpi, me thënë drejtën. Sepse janë në dy palëzjedhje të rëndësishme, po? Në dy palëzjedhje të rëndësishme, 2013-a, po? Që ishte moment përmbysje, dhe, u votu nga 1.700.000 shqiptarë, që është një numër maksimal votimi, nuk kanë nodhë në herë, pra kjo klasa politike në krizë, prodhoi që shkuan votu 1.700.000 në 2013-ën, pati rotacion politik. Në 2023 ishin përsëri pritesh rotacion politik, kanë votu 1.660.000, po thuj se 1.700.000. Pra, klasa politike ka probleme të rënda, ka dhe krizë, po këtu nuk është çështja e kësaj, është kriza e qeverisjes, është keq qeverisje, dhe kjo ndrohet. Po, sarini ta kuptoni këtë gjë si shfaim. Kurse kuptoni ju, zoti Bilubashi, zoti Bilubashi, cila kujtimi ju bashkon? Nuk vazhdoni të bëni xhiro ke gota. Asun nuk e ndihmoj të. Zotë, po kjo gota ujit me të transparente, gjithë e shokë. Thatë pak më parë, ju bashkon kutia e votimit demokratët? Demokratët i bashkon kutia e votimit. Kutia e votimit në struktura tuaj apo në zgjedhje? Për shembull, në primare, është e hapur për këtë do. Pra, pa asnjë lloj dallimi, je ti e ati, që të marrësh pjesë, të marrësh mbështetjen, dalësh dhe fitues dhe të jetë kandidati i opozitës, i Partisë Demokratike së Parë. Sepse të thuash i opozitës është marrveshje edhe me dhe me alatë. Është më gjerë, po. Pra, është një instrument që nuk i mbetet ndorë as kryesisë partisë, as kryetarit partisë vendosi, është X-i apo Y-i. Sigurisht që të gjithë ne du t'jemi edhe në mirëbesim me njëri tjetër. Duhet që të bëjmë veprime të cilat ja tregojmë që nuk jemi të lidhur me interesa më të vegjël. Si do bashkoheni? Do bashkoheni kështu me këtë ftesën e hapur për të marrë pjesë të gjithë në primare apo kjo është një nga pjesa e aksionit opozitar në parlament është gjithashtu e lidhur me të. Të kondicionosh qeverinë për interesat madhore të opozitës dhe të përdorësh instrumentet që ke në dorë për këtë është absolutisht një mjet super legjitim. E ka bërë Partia Socialiste sa herë donte atë pjesë. Nuk bënim dot neve reformën në drejtësi, sepse Partia Socialiste nuk na lejonte. Një sekond. Nuk na lejonte. Nuk donte as heqjen e imunitetit nga kushtetuta për krimin e korrupsionit, pra tetoheshin deputetët, gjyqtarët, ministrat për korrupsion. Nuk donte Partia Socialiste me zor e kemi bindur në 2012-ën kur ishim në qeveri që ta hiqnim nga kushtetuta, që prokuroria tetonte. Tani ne mund të përdorim instrumentat në dorë që kemi që të çfarë? Opozita vjen në pushtet nëpërmjet zgjedhjeve fundfare. Protestat, grevat, të gjitha manifestimet, gjithë reagimi, po themi, kundërshtia sociale, po themi, ajo që shprehin vetë njerëzit. Pastaj opozita i kanalizon të gjitha këto në fundfare përfundon tek vota. Një proces zgjedhor me ato damka që ka në këtë moment nga ndërkombëtarët, është i tillë edhe minutazhe, nëse kshu vazhdon pa fund. Që ka pak prioritet. Tani, më fal, prioritet mund të jetë, por gjithsesi ka një tani. Jo, unë pyeta, zoti Bylubashi, dhe ka po thoja këtë. Nëse ka një gjë që është sikur më përpara, është standardi zgjedhjeve.
është skandaloz. Dhe të qedosh dhe të bish dakord me majorancën që të ndryshosh paketën e reformës dështuar në drejtësi, sepse ndryshimet e reja, vala e tretë e ndryshimeve, është tregues që është një reformë që dështoi. Do të thotë? Sigurisht që se ne nuk jetojmë me reformë, ne jetojmë me drejtësi. Dhe drejtësi qytetarët nuk kanë, se s'kanë gjyqtar, s'kanë prokuror. Pavarësisht kësaj. Dhe ama ti mund ta kondicionosh kontributin tënd, duke thënë, duam një sistem zgjedhor i cili është i drejtë dhe i ndershëm. Ky që kemi ne është toksik. Kush mund ta bëjë? Ne duam një reformë territoriale. Kush po e bën? Si do ishte bërë më mirë? Po ke një grup deputetësh që pas kanë deklaruar që do të jenë dakord për të rritur eficiencën. Jo, nuk rritet eficienca një gjëje që është bërë keq. Por që të shkojë deri në fund ajo duhet të shkojë. Ama që të ndodhin ato ndryshime, duhet kondicionosh ndryshimin e sistemit zgjedhor. Duhet kondicionosh reformën territoriale. Duhet kondicionosh rregulla se të tjera për te konsiderohet se si të ndalosh administratën publike që të përdoret në zgjedhje, pra të vendosësh të gjitha ato që janë dhe jo të bësh pazar për hiç gjë, vetëm për mbijetesë politike. Tani këtë gjë na e shohin demokratët. Ne kemi propozuar për shembull që për të rritur jo shanse elektorale, se reforma 2014-s për këtë bo për ndarjen territoriale, po për të rritur mënyrë mirë qeverisjen lokale, ne propozojmë që nga 61 shkojnë 95 bashki. Pra pushteti zgjedhur të shkojë më afër. Edhe 6 rajone. Ë, 5 rajone themi ne. Pra 4 rajone plus Tirana, metropol. Po ai është një diskutim. Pra qarqet nuk kanë qenë të mira, ndoshta janë gjë e vdekur, do ndryshojmë, shkojmë ke dimensioni evropian. Europa e rajoneve. Por ne po ofrojmë një skem që është shumë herë më e mirë se ajo që ka Partia Socialiste. Dhe uroj që së bashku me deputet të Partisë Demokratike të mbështesim një ndarje të re. Po ju çfarë do të bëj Partia Demokratike me këtë ndarje se nuk keni pjesë e komisionit të reformës? Ne dorëzojmë ligjin e lustracionit. E qartë, po nuk keni për reformën territoriale, nuk keni pjesë e komisionit, Partia Socialiste nuk pastrohen ata që janë së pari oficerët e krimit, që ishin oficerët e sigurimit të shtetit, për reformën territoriale, që është shumë e ndjeshme. Pra ne po bëjmë propozime dhe unë uroj shumë që do të kemi mbështetjen më të madhe të grupit parlamentar Partisë Demokratike. Për reformën territoriale, si do të veproni, sepse Partia Socialiste nuk pranon të asnjë propozim tuaj, ju nuk keni pjesë e komisionit të reformës territoriale, si do veproni? Dgjoni, të ndryshosh një ligj është iniciativë legjislative. Nuk është don apo s'don majoranca. Ne bëjmë propozimin. Pastaj mbetet ajo, a do të dojë majoranca të ndryshojë dhe ta çojë pushtetin më afër të zgjedhësve? Do të dojë që të qeverisë më mirë ata të kenë më shumë shërbime lokale. Nëse nuk do, qytetarët aty janë. Marrë një rast shumë thjesht, para pak ditësh, para 10 ditësh, jo më larg, Orikumi, të majtë të djathtë, kërkonin bashkinë e tyre. I kanë të gjitha resurset, i kanë të gjitha mundësit që tjetë një bashki e sukseshme, e shuaj brënda Vlorës. Pra ne i afrojmë të gjithë. Deputetëve, do t'a keni unë gjykoj që, do të ketë mbështetje të gjërë propozimi që bëjmë ne. Brënda, por ne bëjmë deputetëve tuaj. Ne bëjmë, jo, brënda deputetëve Partisë Demokratike. Ne bëjmë propozimin me projekt ligj në parlament. Sigurisht që nëse Partia Socialiste nuk do të ta votojë kundër. Keni urë dhe nuk do të miratohet, por ne do ta çojmë për te. Tani që periudha është më e ngjeshur, keni urë komunikimi me po themi grupin e Zotit Alibeaj? Sigurisht, po nuk ka grupi Zotit Alibeaj, ata janë gjithë, ata janë deputet, një pjesë e madhe nuk e as e definojnë veten. Po, ka një pjesë, një pjesë e grupit që ata janë deputet Partisë Demokratike. Jemi shok, miq, koleg që kemi bërë betejë bashkë. Dhe kauzat e përbashta, kauzat e përbashta që nuk janë çështje debatit brendshëm, por kauzat kjo që sapo tham. Mund shërbej kjo që të shkoni bashkë në zgjedhje me të jeni bashkë në zgjedhje lokale? Cila? Kjo ndërtohet. Këto janë vetëm pjesë të një mozaiku më të madh. 6 mars nuk u arrit. Po 6 mars ishte shumë afër. Interesat ishin shumë të larta. Lulzim Basha mendonte ende që mund të kontrollonte partinë edhe pa mandat nga antarësia. Po mbas 6 marsit besoj kjo ishte në sytë të gjithëve, sot ka një vendim gjykate, 7 korriku ka gjerë, do shihni veprime të tjera. Se nga një grup deputesh ka patur ndonjë reflektim të madh, i kanë qëndruar
vendimeve të tyre dhe asaj që ajo unë nuk do të gjykoj ato vendime apo veprime individuale që bëjnë kolektivi. Nuk do të gjykoj. Mbetet që neve jemi ne do të kemi atë nuhatin politik për të kuptuar ku është graviteti politik i një partie. Zotin, po. Dhe më pas ne gjithashtu do të vazhdojmë të reflektojmë që sistemi zgjedhor të jetë i tillë që të japë mundësi partive që të përzihen partive jo kryetarëve, të përzihen deputetët apo kryetarët e bashkive që janë raport me interesin poshtë, jo me interesin e kryetarit. Edhe një pyetje tjetër dhe primarët i shërbejnë kësaj. Zotin Nesturi Uda, edhe një pyetje tjetër. Zoti Meta ka deklaruar sot është mirë që në zgjedhjet lokale opozita të shkojë me kandidatët për bashkët. Si e mendoni këtë dhe është artikuluar ndonjëherë në grupin tuaj? Ky është një diskutim, atëherë sot nuk mund diskutojmë ato çështë do të jenë vendimmarrjet. Është një vendim i rëndësishëm politik, edhe unë gjykoj që ne duhet maksimalizojmë rezultatin e votave të opozitës për të dhënë mundësinë që opozita të ketë një platformë qeverisje në sytë e shqiptarëve, krejt tjetër nga ajo që kanë parë të paktën në 4 vitet e fundit të pushtetit vendor, por në 9 vite. Dhe kjo fillon, se kështu është rendi, nuk për punë 7 muajsh janë zgjedhje lokale, fillon nga ato bashki që do të fitojë Partia Demokratike, objektivat që keni ju. Partia Lirisë dhe partitë opozitare së bashku. Ajo është platforma nga aty shkojmë drejt ajo që thotë zotin Nesturi vetëm se pret diçka më konkrete nga kjo platforma. Më konkrete se zgjedhjet në politik nuk ka shpesh gjëra. Jo, qartë, po një platformë konkrete për të shkuar në zgjedhje. Kemi reklama dhe menjëherë me lokale. Dy opinione të themi. Rikthehemi në studion në pjesën e tretë të këtij emisioni. Zoti Nesturi. Po marr fjalën pres, më që më dha. Jo, s'ka gjë. Realisht ka plot gjëra të cilat janë pjesë e diskutimit, domethënë që edhe unë nuk po e thoshe kot, edhe çështjen e identitare. Edhe për çështjen e bashkëpunimit. Se kur themi një opozitë përçare dhe që nuk ka kohezion, derisa nuk bën dot një grup parlamentar, imagjino pasaj tjere. Pa hyrë në detaje që shkojnë për te. Por, kam përshime se opozitat paktin që ka që pas rithemelimi, se po i bëjmë një lëndarje të këtyre, ka qenë e tillë që në qofë se grupi, ajo që ishte shumica grupi parlamentarit, ishte drejtuar drejt betejës dhe institucionet, nga ana rithemelimit pati një tentativë tjetër, duke më pasur dhe numrat dhe fuqinë e duhur, aq më tepër për mënyrën se si përzihen dhe komisionet parlamentare, ta drejtojë trysninë e rrugës për ata ketë nga poshtë, jo nëpërmjet betejave elektorale, betejave politike në institucione. Kjo duket domethënë që ka dy linja, të cilat normale që ndikojnë edhe në atë që quhet ecuria edhe konkretizimi i imazhit të opozitës që do jetë për para zgjedhjeve. Realisht u tha që në fillim që në një farë mënyre rruga e protestave në vetë vete nuk ishte gjë tjetër vetë se humbje kohë. Pavarësisht retorikës që përdori që do rëzohë, do ikë rama e tjerë, kjo është një retorikë e cila është e tejkaluar, dhe në vetë vete fakti që kemi një situatë komplet ndryshe, është edhe si rezultat i zhvillimeve që ka pasur, qoftë brenda opozitës, qoftë edhe në mënyrën se si edhe ke sensorët që mendoj që ekzistojnë dhe ke rithemelimi, që një lëvizje tillë me protesta realisht nuk do të bënde vetë se konsumimin energjive të Partisë Demokratike. Dhe jo më kohë dhe Zoti Berisha, doli me një lloj strategjie tjetër ke grevat. Grevat duke lënë dorë tashmë jo partisë, por qytetarëve. Sindikata. S'ka sindikata, për fatë keq, por qytetarëve në mënyrë që pastaj ta monopolizoj çdo lloj greve apo paknajsi të stresave të ndryshme apo grupeve të ndryshme shoqërore për ta përdorur për fushatën e vet elektoral. Unë mendoj realisht që vetë opozita po humbet kohë, në aspektin më konkret, sepse kemi të bëjmë me zgjedhje që kanë të bëjmë me janë shumë afër. Dhe realisht ka shumë plagë cilat ende nuk i ka shëruar. Ka probleme qoftë me identitare, qoftë probleme të karakterit të
aspektit të fraksioneve që ka brënda, qoftë dhe probleme vetë me aleatët. Nuk arrin të rezatoj dhe ke aleatët e vetë, themi një lloj shprese fitore në përzgjedhjet që priten. Shikoni çfarë do ndodhë, domethënë. Ku e patë të pjesën, jo? Për? Kështu e keni lexuar ju, se Zoti Meta vetëm jo më larg se sot, ka thënë që duhet kemi kandidat për bashkë. Ju dëgjoj vazhdimisht dhe se ku jeni disa teza që të çuditsin. Për shembull? Kjo e fundit fare, kjo si që sa po thatë, që as aleatët tanë ne nuk i bindim, se ne kemi çështje identiteti. Do ta vazhdoni, po vetëm ka që jam shumë kurios, sepse është e qartë që përpiqeni të përsërisni fjalën kyç, sepse mendoni që kjo ngulet. Atje njerëzit në kur ju dëgjojnë, çuditen. Po, dakord. Siç janë çuditur deri tani shumë gjëra të cilat thatë ju. Realisht, për mua, kur e them këtë gjë, kemi parasysh, themi, nuk ka koezion, qoftë edhe për mënyrën se si po organizohet kjo lloj opozite. Apo flasim për një opozitë e cila ka jo vetëm rithemelimin, por dëm, por ka dhe dalatet e tjera. Se ndoshta keni ndonjë ide, si për shembull. Ja, po ta them unë. Ti durim dëgjoj. Kishim, nuk kemi pasur paktën të shprehura që do ketë një aksion përbashkë kësaj opozite. Nëse patëm një, themi, një mënyrë, do më të një mitinga, protesta që organizoi Partia Liris në rastin e parë, në një farë mënyre, PD-ja, duke se i la u duart vetëm me një përfaqësues që çoi atje. Nuk ka pas edhe antar Partisë Demokratike aty prezant, po ishte për atë gjë atje. Me 7 korrik ishin gjithë aty. Këtë gjë le ta shohim. Dhe ju them që këtë gjë dhe kjo nuk është tezë që është përsëritur tani. Një ditë më pas, kjo është partitë veçanërisë në një kancelari perëndimore që kishte bërë përshtypje eksakt kjo që thoni ju. Kjo 7 korriku. Me 7 korriku, ajo protest, ku ishin të gjithë aty, një spektri opozitar, bënd të përshtypje. Aksionet e përbashkëta, nuk përjashtojnë edhe veprimtarit e partive, veç. Aksionet e përbashkëta, jo detyrimisht përjashtojnë. Nuk ishte LSI atëherë, nuk ka pas PL. Se si, po çfarë lidhje ka? Po për tani flasim realizëm ca gjëra. Ja mos ka më fjalë, po s'ka diskutim. Duket që ka, pasur propozim se bën propozime për gjëra dekomunizim. Kokrat e komunistëve janë ata, nuk lëvizin nga themeli tyre. Për çfarë? Thash, e puna e emrit nuk ndryshon identitetin. Pra, se nuk luhet me emra. Partia Demokratike është kjo. Partia Liris, përpara Partia Lëvizja Socialiste për Integrim, është e njëjta. Ne kemi një dakordsi për jo, nuk kanë thënë është partiere. Ne së bashku në zgjedhjet e vitit që vjen, shkojmë për të mundur në bashkitë e Shqipërisë për të mundur Edi Ramën në mënyrën e tij qeverisë. Po, dakord, dakord. Po tani mos fuaj më ato tezat. Përsëritni tre herë tjera të çelit identitetit tani nga kjo pikë. Po, më nuk kam përsëritur fare. Realisht un po them këtë gjë. Dhe për tezat, tjera. Ja, shim. Më fal vetëm një minutë. Ja, ke identitetin atje. Është identitet që nuk është me piksela televizioni, po është me vjetra mira demokrat dhe qytetarët e Tiranës, të cilët janë atë natë shesh atje. Shif vetëm shifini. Ai është identiteti i Partisë Demokratike. Nuk janë sa deputetë janë. Jo, mbaj mend që gjithë gushti ka qenë mbushur me konferencat përditshme që shtatori do të jetë klima e nxehtë e tjerë. Ja, ndar atje. Është kundër pushtetit të Tiranës që është atë godinë tjetër aty ngjitur. Ja ku jeni? Ne po flasim për aktualitetin apo? Po, aktualitet, duket aktualiteta ja aty. Ai nuk është aktualitet. Nuk është aktualitet. Të lutem, ta bëj për shikoj tani po bën shurmuesin se un po flas. Aktualitet ky. Çfarë këtë qeverisja e Edi Ramës është katastrofë. Që duket çuditë që un po them që opozita është në krizë. Se duket çuditë këtë test. Ka shit betin. Po bën zhurmusin, ta bëjtë në zhurmusin. Jo, po të dëgjojnë qytetarët. Absolutisht, jo. Po këtyre që janë këtu në këtë shesh, jeni komplet. Për ditë. Ta bëjnë në formë pyetje. Ata mund të jenë varfruar për ditë, mund të ketë 1001 probleme. Ju nuk jeni gati, ky është problemi. Dhe këto, pa pra, po këta pra po themi. Se kjo provohet në zgjedhje. Sensorët këtë të regojnë. Ndërkohë, po të themi gjë.
Protestat nuk janë kur humbje kohë. Nëse ka palestër, po bëjnë më. Nëse ka palestër për demokracinë janë protestat. Bëjnë më. Nuk ka ndryshuar. Unë ta thash këtë gjë, po u bëj sniko për zgjedhje, për reformatim, reagimi shoqëror për imazhin që duhet krijoni. Po përgatiteni, ju vazhdoni. Zoti Filip Pan, parlament gjithashtu, të gjitha bashkë janë katalogu i veprimit politik. Po përgatiteni, po përgatiteni për gjitha këto, për protestat, për grevat, nuk ka ndryshuar asgjë nga bashkëpunimi me partitë tjera të opozitës. Absolutisht. Un besoj që Edi Rama nuk gjen një fjali vetëm presidentese. Edi Rama nuk gjen askënd që ta ketë alat për krasot, për para tyre njerëzve që janë atje shesh. Jo, Rama jo, po ju i keni ende alatët. Ju i keni alatët, tu është për të gjitha alatët janë aty. Nuk ka ndryshuar asgjë. Historinë e kemi treguar, s'ka nevojë ta ritregojmë pafundësisht sepse gjithë e dinë se ku nisëm, pse jemi këtu, pse diskutojmë, nuk ka vlerë. Unë them këtë gjë që mbi jetesa që përmendi edhe zoti Bilik Bashi, sigurohet prej fitores, për gjitha palin. Që se ka një gjë që i bashkon demokratet dhe opozitarët e Shqipërisë, vetëm demokratet, për te i disa pikpamive që kanë për grupet, për është nevoja për ndryshim, është domosdoshmëria për ndryshim dhe domosdoshmëria për të fituar. Dhe zgjedhjet vendore kanë një specifik për mendimin tim që duhet shfrytëzohet. Sepse janë një, si më thënë, një arenë ku nuk është nevojshme që të ekspozohen problemet e mëdha politike që kanë partitë, që lidhen edhe me faktorë ndërkombëtar, me kontekst ndërkombëtar. Pra është një platformë ku mund të gjej hapësirë, mund gjejnë hapësirë me bashkimet lokale. Pra unë mendoj që partitë, leadershipi i Partisë Demokratike zotit Berisha dhe pjesa tjetër duhet të inkurajojnë koalicione të gjëra lokale për te dasive që janë krijuar në leadership për ato arsye që i kemi thënë edhe dhe zgjedhjet lokale japin këtë lloj hapësire. Pra, është një hapësirë, pra zgjedhjet vendore lokale janë një mundësi e artë që në nivel lokal të realizohen koalicione sa më të gjera. Mundësisht koalicionet për gjithë spektrin opozitar, për te çdo paragjykimi, mendimi, apo dhe ndryshimës që kemi, sepse në nivel lokal që ndryshimës dhe ekspozash. Aty është për një qeverisje më të mirë. Vështërsitë janë më dha, Oert, më thënë drejtë, pse, sepse për post tjerave që i thamë këtu, bojkotimi i zgjedhjeve vendore nuk ka fuqizuar në disa kryetarë të plot pushtetshëm, të cilët mbajnë punë grupe të gabim më të mëdhaj që është bërë. Kan punë njerëz, domethënë kanë bonusin e përduar, kanë mundësi që të mbajnë shtollë patronazhistët që është një për mendimin tim është një krim elektoral, e kam shkruar një shkrim një rrethimi zgjedhjeve me patronazhistës e pa shembull. Por kryesisht fuqizimi i pushtetit vendor që ka Partia Socialiste dhe pushtetin qendror e bën vështirë. Në këtë kontekst, unë kam këtë mendim që e para duhet bëhet çmos që për të kaluar reformën, megjithëse kjo reformë nuk zbatohet. Për fat keq nuk ka ndodhur ndonjëherë që të konsumohet një mandat 6 mujor pas një vetëm një mbledhje. Dhe tani ka fillu mandati i dytë përsëri nuk ka asnjë reforma zgjedhore, besoj pra tek shefi. Për reformën zgjedhore. Reformën zgjedhore dhe territoriale, po ti ishte mund. Po për te i kësaj, nëse të reforma zgjedhore, do të thënë mendoj që duhet nuk kam parasysh një nismë që kanë marrë një grup demokratësh mirëditë, mirëdita i ka fituar zgjedhjet. Bashkia e Mirëditës si Partia Demokratike ka fituar thellë në zgjedhjet e 25 prillit. Ka shënu një rezultat rekord në historinë e vetë si Parti Demokratike. Atje ka një ndarje më reale se sa në disa bashki tjera që një pjesë janë me njërin grup, një pjesë ka personat të ndëruar në dy grupet, me emër dhe mbi emër. Dhe këj grupi që është grupi i pjesës përqymne për letësi komunikimi zyrtare, kanë marrë një nismë që kanë gjithë përgjigje pozitive nga grupi tjede, janë ullë bashkarisht. Po kërkoj një zgjidhje, dhe më dhëmë, brenda primareve, duke u shkrijte primaret, që kush të dalë, por atha të dalin së bashku në zgjidhje vendore. Mendoj se kjo, në kjo bashkim, plus partinë e lirisë, që o tani, dhe partit tjera opozitare,
japi një mundësi, domethënë reale që të ndodh një përmbysje, sepse pushteti vendor i ka këto specifika, mund të marrë shumë bashki. Në qoftë se nuk bashkohen, unë do t'i propozoj edhe zotit Bilukbashin, po është e mundur, që të ngulmohet për zgjedhje me dy ture, si që ka Italia, si që ka... Zgjedhjet lokale. Lokale, si që ka Kosova, si që ka Macedonia. Kjo do t'jep të mundësin që të, si më të pa mundëson të fitoren që në turnë të partë të... Pa, jo, do ndryshime. Ka kështë e vëdhe një ashtu e pëse oqëm 2200. Besoj kemi kënë qenë në komision në atë kohë. Ishte komision vetëm, jo, kam qenë, komision reformës, kam qenë deputet. Me gjithë atë, ka qenë ashtu e vetëm që qeveria godiste raundin e dy dhe masakronte. Kurse në fakt legitimiteti më i madh se një kryetari bashkie është kur del me dy raund. Po mendoj kështu që në qoftë se për shembull del po marrim atë të 6 marsit, del Partia Demokratike vend dytë, kjo grupi tjetër vend tretë. Ata duhet bëjnë një marrëveshje që të votojnë atë të vendit dytë në balotazh. Më është dhe kjo një mënyrë, duhet të shteru të gjitha mënyrat, duhet të them, që të maksimalizohet vota. Dhe kjo është një mundësi. Duhen bërë ndryshime për këtë. Zoti Bulibashi, i druhet Partia Demokratike një reformë zgjedhore me votat e Ali Bejajt dhe Partisë Socialiste? Joni, problemi kryesor është që mandati 6 mujor përfundon mund në derën e zgjedhjeve. Dhe nuk ka ndodhur ndonjëherë që të bësh reformë zgjedhore përveç 2007-s, që u ndryshua pak para zgjedhjeve kodit zgjedhor, se donte Edi Rama certifikatat në atë kohë. Po si rregull, kodi zonë nuk prejtë të pak të në 6 muaj, si rregull është 1 vit, po pak në 6 muaj për para. Të futesh thellë dhe të ndryshosh rregulla, do të prishesh rregullat e lojës. 27 tetor duhet dali dekreti i presidentit. Duhet dekretohet data. Që do të thotë, kushdo që merë guximin dhe të bëj marveshje pa vullnetin politik të organeve të zgjedhura, vendimarrëset një partije, që është kuvendi nuk mlidhet aq shpesh, po të paktën Këshilli Kombëtar dhe Kryesia, dhe të marrë në dorë, pra të ndikoj fatet e dhjetra e qindra mira zgjedhësve për interesa më të vogla, bën dëm të madh. Nga ana tjetër, hapësirat për të ndryshuar shumë në kod zgjedhor nuk është se janë shumë hapësira. Ne dëgjojmë, unë sot dëgjova një debat, pra dëgjoj që është debati që nuk mundet të investojmë ne në votimin elektronik, thot majoranca, sepse është krizë. Sikur 2 kilometra ti kursejnë shqiptarëve të një autostrade, bëhen realizohet procesi. Dakor? 2 kilometra. Shqiptarët presin një vit për 2 kilometra rrugë. Se nga 20 milion euro që bën 1 kilometër, siç është e provuar tashmë, ne bëjmë votimin e çfarë? Kjo do të thotë, nuk fudut njëri durët në kutin asnjë rast, dhe rezultati del një orë pas zgjedhjeve. Votimin elektronik, po. Dakor? Prit. Tani, ne na duhet vendosim rregulla se si do pengojmë administratën publike të përdoret si ushtri nëpërmjet patronazhistëve nga Edi Rama. Kto nuk janë kod zgjedhor. Kto janë ndërhyrje në shumë rregull. Bëm disa në 2020 në qind pamjaftueshme, se nuk donte qeveria më shumë se saq. Tani, nëse shkohet dhe çdohet, që për të marrë një mbijetesë diku e tjerë, i jepet ndryshime në reformën drejtësi, pranohet një hartë siç po qarkullon sot, këto ditë qarkullon që kanë një marrëveshje ose socialistët po synojnë që marrëveshja, ata e thonë, që kanë mundësinë një marrëveshje me një grup deputetësh për 71 bashki. Është përsëri është në dëmin e shqiptarëve. Sigurisht jo në interesin e Partisë Demokratike. Po unë besoj që deputetët demokratë do t'i bashkohen asaj që kemi 92 propozon një palë, 95 gjendet dakordësia te ky numër. Por është një numër i mirë. Ky shumë afër, shumë interesante ka. Pra dhe do të kemi, do të diskutojmë për gjet një zgjidhje për bashkë. Do t'i shikoni si deputet njëri tjetrin. Pra, ne duhet të shmë kushdo duhet iki ides që t'i japi luksin e Edi Ramës të bëj çfarë. Një nga gjërat e rrezikshme që u diskutua gjatë ishte mundësia që ndryshohet sistemi zgjedhor për të dhënë Edi Ramës primin e majorancës, që të qeverisë si mbret pa patur nevojë të ketë shumicën e votave. Se sa më proporcionalet bëhet sistemi në kushtet kur ne kemi një kryeministër te asaj që do të kushtetuta i fort, nga rënja të gjitha garancive të tjera, ndoshta na duhet që të prodhojmë një parlament i cili nuk jep majorancë vetëm një partie, që kryeministri Ashën duhet pranojë që të bëj kompromise me partitë aleate. Pra demokracia
dhe fragmentimit shërbesi garanci i kontroli. Derisa të forcohen organet e drejtësisë dhe forcohet si shpon si ndodhi Itali. Në Itali fitoi një opozitë plurale e bashkuar. Plurale. Plurale e bashkuar, eksakt. Pra, po, dhe ajo kryeministre që doli atje me gjithë ato vota, është detyruar të bëjë marrëveshje me aleatët vetë, sepse përndryshe bie qeveria. Ne kemi ardhur te kjo fazë, pra ta rrisim proporcionalitetin. Ndryshohet ky sistem zgjedhor që është tashmë është toksik, se ky nuk është sistemi 2008-s, është sistemi 5 tetorit 2020, është tjetër gjë. Dhe të shkojmë deri në sistemi tjetër. A mund ta bëjnë këtë një grup deputetësh pa marr miratimin politik të organeve të partisë? Kjo do të ishte absolutisht kundërshtim me statutin e partisë. Organet e partisë që nuk i njohin. Dgjoj, un mund mos ta njoh një organ të partisë, por nuk do të thotë që mund të keq përdor mandatin tim dhe të bëj dëm asaj partie. Kjo s'mu ndodhi. Sepse në këtë mënyrë u hap kushtetuta me mekanizmin e korporatizmit, u hap kushtetuta në 2020-ën dhe u hoq koalicioni. Koalicioni ishte stabilizatori i madh i demokracisë në atë sistem, sepse krijohesh ajo që tha preç, që krijohesh koalicioni më i gjerë i mundshëm. Në 2013, në 2009-ën i dha mundësinë Partisë Demokratike të mbante pushtet, në atë inerci që vazhdonte. Në 2013-ën koalicioni i përmbysi dhe i dha fitoren opozitës. Kurse ja ku kemi dy palë zgjedhje, 2017-2021, njëherë u hoq koalicioni me marrëveshje të 7 majit, dhe njëherë u hoq me marrëveshje të heshtur për ndryshuar kushtetutën, dhe në dy herët Partia Socialiste me 74 mandate, duke patur më pak se gjysmën e votave. Pra më shumë se gjysmën e mandateve, me më pak se gjysmën e votave. Po ku është demokracia? Për efekt kodit zgjedhor. Pra, po është deformuar në zemër tashmë. Dhe ne duhet ta ndryshojmë. Pra, nuk jepen mandate, nuk jepen votat sot pa garantuar interesin asaj mase njerëzish, jo vetëm demokratëve, që presin ndryshim. Ore, demokraci, rotacioni i mban ujëra në lëvizje. Për ndryshe qelbet në ndryshim. Ja, kodi, gjithçka, sepse edhe italianë vetvete me 44% janë u siguro majoranca, por që gjithsesi me vota, por me numër deputetësh pas me atë që tha Preçi, me pluralizëm. Ama, pra jo një partie vetëm. Un jam shumë dakord që duhet bërë rregullime caktuara. Siç duhet rregulluar edhe ajo që është reforma territoriale. Patyshim që po. Ajo që un shoh në herë me shqetësim është fakti tjetër që ndonjëherë përdoren jo domethënë që shtysat për cilat bëhen ndryshimet, ndonjëherë marrin bivalojnë ato që quhen interesat elektorale të subjekteve politike. Prandaj ne nuk kemi asnjë një reformë. Po ato janë zgjedhore dhe territoriale të qëndrueshme. Por sepse sa herë ka zgjedhje, ky është një problem i cili ka të bëjë. Qoftë edhe pse realizmi ndërpreve që parë, qoftë për çështjen e reformës territoriale që ne po flasim, ju thoni ke 90 e ca, PS-ja kërkon më pak. Un jam shumë dakord që duhet të rregulluar dhe ka gjëra të cilat duhen rregulluar. Por duhet bëhet e studiuar dhe jo gjithmonë, sepse realisht ajo që ju të paktën në opinion publik duket sikur sa më shumë që kërkoni sa më shumë pra njësi zgjedhore më vetet për pushtetin vendor, duket sikur është nisur nga të tjera interese, nga fakti që duke patur parasysh edhe dobësitë e opozitës aktualisht, kërkoni të maksimalizoni në një hartë të re elektorale pikërisht mbi bazën e atyre rezultateve të pritshme që janë. Zoti Nesturi, në 2000 deri në 2014 ne kishim 373 bashki dhe komuna. Ndajin ose gjysmë për gjysmë ose 60 me 40. Pra, përsëri ashtu do të mbetet. Pra, historia e 2019-s ku ka vetëm një kryetar bashki të opozitës nuk përsëritet më. Por ne kemi të bazuar në studime këtë, është studimi i financuar në vitin 2014 nga kooperacioni zviceran dhe me shtetin web, ka qenë një NGO që bëri dhe konsultime, bëri një propozim shumë mirë, dhe tjetri ishte me ekspertin parlamentin suedeze, e cila me shoqatën e komunave bëri një projekt tjetër e studioj dhe qeveria e hollit të dy amplera, pavarësisht me financim. Asnjëra pa nuk pranon studimin e palës tjetër. Jam në ne kemi nxjerr një numër që vjen nga ato. Duhet vullnet për ta arritur. Por mbetet fakti kjo, është më afër, ja po marr një gjë thjesht. Qytetarët e Ishmit në Durrës e kanë 40 kilometra larg bashkinë e Durrësit, po jo në autostradë. Ka probleme. Që do të thotë, për ta ne propozojmë që të kenë bashkinë e Suksit
ta ken afër, e kontrollojnë më kollaj atë pushtet. Por ka dhe elementet, ka dhe elementet të tjerë që kryetari i bashkisë qytetit Durrësit nuk i kupton hallat që kanë zonat rurale periferike të bashkisë. Si kjo, si kjo un përmenda Orikumin, po janë me 10 komunitete shqiptare që kanë bashkisë. Por sa kopati reduktim të shumë njësive, duhet ta mbyll, po përfundoj mendimin se jam në fund. Jo, domethënë, rasti konkret ka sjellë edhe shumë bujt tjerë që bashkimi i tyre ka sjellë një lloj një ecuri dhe më të madhe të zonave. Domethënë dhe, dhe këto janë elementë cilat realisht duhen të të sot kanë dështuar. Po nuk ulën falë. Tirana është histori tjetër. Dështim, dështim katastrofik. Jo nuk mund të flas tani për reformën. Atë e lëm këtë gjë domethënë se nuk kemi kohë. Ju pyesni specialistët do t'ju thonë që në parametrat financiar shumica bashkive janë të dështuara. Ju vetë të mbroni tezën tuaj. Ne po flasim rritur kostoja. Janë rritur numri i punonjësve, ishte e kundërta planifikimit dhe nga ana tjetër është duk demokracia. Zoti Pylipash duhet ta mbyll vetëm kam vetëm një pyetje. Lapidar. E vetëm një gjë që dëshiroj. Dakor. Po, me që u përmendë Italia dhe që ishte një element tjetër shumë i shtuar, është edhe ky fakt. Realisht ndryshimi i imazheve të reja dhe figurave të reja në politik sjell një vot dhe një besueshmëri tjetër. Dhe ky është rasti më konkret që duhet ndryshoj politika, dhe ajo nuk kur e them atë që ka një krizë politike, është pikërisht edhe ky një nga arsyet që elektorati është shumë i tërhequr nga të njëjtat vlera si të njëjtat. Si ju thash, votoi 1.700.000. Nuk i vetëm të rëndësishëm është. Ja kam drejtë të them këtë gjë. Është zënë dera nëpërmjet blerjes votës dhe abuzimit masiv me pushtetin. Po të vazhdon dhe t'ishte fini, po thot ky, ata Meloni s'do merte ka shumë. Zoti Basha, është politika. Duhet anë dhe nuk kam më minuta s'les. Sali Berisha është aty ku është sot, është me votë. Zoti Basha është aty ku është sot, po me votë. Me votë elektoratit. Dhe rrugës po kryohen figura të cilët do marrin stafetën për tecë për para. Zoti Basha është larguar, realisht e ka bërë. Ju lutem se s'ka më minuta, kam një pyetje. Nuk ndodh në epruvet as të qeverisë, as të salloneve diplomatike. Zoti Pylipashi, kjo është e mbyllur. Ata nuk do shkojnë, nuk do shkojnë as me një lider që mendoj se humbin, as me një program që mendoj se humbin, se i bie shkojnë si Basha. Sovranitetin e votës së antar. Zoti Pylipashi, përgjithësi Berlusconi. Po nuk flas më për Italinë se nuk kam minuta. Zoti Basha, meqense e përmendët gjatë këtij emisioni që nuk ka bërë një tërheqje të sinqertë. Është tërheqje realisht? Nuk e di, ka bërë një tërheqje të sinqertë apo jo. E di që ka tentativa që të organizojë edhe një herë tim. Skuqja ja thua e vëm pikë pyetje madje të qesh. Ka tentativa për të rikthyer. Por çështja është këtu, çështja është këtu, orë kujt interesi kujt është? Nëse dorëheqja e një lideri apo dhe qoftë shkarkimi nga antarësia ndodh për shkak se ke humbur zgjedhje, nuk të miratoj mënyrën e drejtimit të partisë. Nuk shërben as për atë as për demokratët. Bëllet aty. Mund të ridali dhe një herë ylli, mund të lindi. Po në të ardhmen, jo tani. Mund të marrë shëmbullin e liderit të Berishës që është rikthyer. Faleminderit zoti Pylipashi që ishit me mua në studio. Prandaj thashë kriza identitare. Zoti Zogaj, zoti Nestori, ju falenderoj juve që na keni ndjekur, rishihemi të premten.